Dhe kemi një lajm, më saktë ju themi bëni kujdes me çfarë konsumoni, sepse një lajm i fundit flet për akulloret që kanë qarkulluar në vitin 2021 në Shqipëri dhe janë ndaluar në 47 shtete, por këtu tek ne tregtoheshin. Kjo akullore përmbante oksid etileni, çka është i dëmshëm për organizmin e njeriut, sepse shkakton sëmundje të ndryshme nga kancer, leucemi dhe ndikimi i saj arrin deri tek aftësia riprodhuese tek meshkujt. Në fakt ditën e djeshme ky alarm është ngritur edhe nga kreu i KLSH-s Arben Sheu në Komisionin Ekonomisë dhe Financave. E vetme gjë që mund të bëni. Të shigjitën me tull Arben Sheu se po të flasë KLSH-ja, po janë pra agjencia nuk ka bërë kontrolle, e ka lejuar që të qarkulloj ky lloj produkti, çka është shumë i dëmshëm për njeriu dhe e vetme gjë që na ngelet ne të bëjmë është mos ta konsumojmë këtë lloj akullore. Po ku ta dimë ne lumen çfarë? Kjo akullore është e paketuar pra, këto janë importet të paketuar. Që futen në tregun ton, po. Pra agjencia ndërkombëtare për kërkime mbi kancerin e ka klasifikuar oksidin e etilenit si element kancerogjen dhe pyetja ime është kur e ka konsideruar që natko apo më vonë? Në 2021-in. Undaluan në 47 shtete, ndërkohë që këtu blihej. Është e çuditshme kjo, sepse ato sistemet sikur janë çasha rapidi, ato gjëra domethënë që dalin ato që supozohet të bëhen si kontrolle. Ka treguar graniti këtu. Jo, në fakt janë 13.2 ton akullore me oksid etileni dhe janë tregtuar në Shqipëri, në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Elbasan, në Vlorë, në Berat. 13.2 ton i kemi ngrënë. Në Lushnjë, në Shkodër, në Saranë, në Kruj, Burrel, Peshkopi, e shumë qytete të tjera. Gjithë ndepra nëpër Shqipëri. Halli i madh që akulloret e paketuara kryesisht i konsumojnë kalamajt. Por unë vetë mund të kem ngrënë 3-4 në 3-4 vjet domethënë, po unë me thënë të drejtën kam kohë shumë që nuk i konsumoj fare këto akullore të paketuara, por është thjesht zgjedhje personale. Më mirë përshkoj po e marr me kupa kështu të bërë aty sesa. Por nuk gjendet vetëm në ushqime, sigurisht në pjesën ushqimore është akoma më të dëmshme. Ato çokoladën janë ato me çokoladën të veshur. Nuk është çokoladë, është oksid etileni aty. Kujdes, shumë mirë. Shumë mirë domethënë të bën lëmsh, që u bëfshin lëmsh ta që e fusin këto në ushqime, por është një element që gjendet edhe në produkte kozmetike dhe në detergjent, kështu që shpeshherë thuhet këtu në këtë agjenci ndërkombëtare që është element i fshehur. Pra nuk shkruhet që është. Ta, normalisht. Zëvendësoni akullorën me shaqi taksirat. Shikoni, na kanë thënë çakmak, është e pasakt, xhezve. Kan thënë xhak. Jo po Petrogaz. Me mjalt. Në xhep. Objekti është ka murë në or, thon aty kanë shkruar shumë njerëz lidhur me këtë se çfarë kam unë në xhep. Në thoni të dikush se cila akullore është dhe nuk e dim e dashur zonja po zotëri. Nuk e kam bërë publike ende. Nuk e kam bërë publike. Uam ha unda. Se mund të nëzirni me emër, po ta kishë. Moned, thot dikush tani, nuk është një moned, nuk kam në gjep një moned. Kam një USB, thot dikush tjetër, jo, nuk kam USB. Ke qelsin e bicikletës, roje? Jo. Ke një prerës thonjsh, ke shami, jo. Oh, ke një vin, ke 2 cent, ke një karfic të vogël, ke një vrim në gjepin tënd, thot. Jo, një ke një fasolet, jo, nuk se kam. Askush se ka gjetë deri tani. As juve këtu. Ato pas kanë thënë në gjithë supermarketin. Jo, nuk kam një kukull. Çfarë kam në xhep? Për 100 euro nga Kisdent, çfarë kam në xhep? Kam një gjë në xhep e kam këtu tani po e prek. Ke një koleg. Çfarë është ajo? Hipokrati ka thënë, bëni zakon dy gjëra, ndihmoni ose të paktën mos dëmtoni. O njerëz. Nëse s'bën dot mirë, të paktën mos bëj keq, thënë ndryshe. Po, sigurisht. Hipokrati po të kishte qenë mjek në kohën tonë dhe kishin çun në Gjermani domethënë, do kishte ikë nga. Jo, do kishin vënë në te onkologjiku. Në kamë njëri ishte njëri, ishte kështu ai. Nuk bën nga këto hormonë. Po pra prandaj po them do hiqin gjithë ata, do vinin këto. Kush do hiqte? Do vlerësonin thua? Kush do dai? Kush do të hiqte do ata? Do kishte ikur ai. Ata që i vun do të hiqin ata, do vin Hipokratin, interesit kokës di. Ja iku Hipokrati, po ku do vi? Po Sokratin do kishin futur në burg, kishin kohën e Verozës. Sa fletova. Shiko, është një libër shumë i mirë i Fatos Lubonjës, si i rekomandoj sot, me që zura ngoj burgun, që jetë burgu. Okej. Okay. Është shumë e bukur. Çfarë flet për burgun? Për burgun, sigurisht, për burgun që ka bërë Fatos Lubonja. E flet më shumë për lirin ose mungesën e saj, po është. A përmendën zarzavatet ose perimet aty? Ku kishin ata? S'kishin ata. Ata vetëm grurën, gruri ishte. Gruri të that. Gruri i vetëm që ishin ata ishte një roje bjond që thoshin kishte flokë gruri. Po pra në rastin e grave që përdorin si ngjyrë. Po lexoja tani sapo kur nisëm programin këtu po lexoj një status jo të profesorit Artan Fuga, cilin unë e du shumë, sepse është njëri me shumë kënde, me shumë anë. Pëlqen për shembull që vendos në ato
ndonjëherë fotografon pjatën me salmon apo me gjëra të ndryshme që jo salmon fani se ja fotografon. Është në Pogradec ai dhe jo po hante Koranin, se Korani me salmonin kanë ngjashmëri. Ai shkon atje dhe u thotë, kishte shkruar një ditë mos hajdeni, thoshte se është mirë këtu. Domethënë shkoni në jug juve, shkoni në jug këtu po. Në Koranin tim këtu, ai fliste në raportin e tij në këtë gjë që ka shkruar tur sot, fliste për se si kur shkojnë në kuvend për të raportuar KLSH-ja, kontrolli i lartë i shtetit mbi abuzimet, mbi gjërat, të gjithë këta, shumica sidomos i sulen KLSH-s për ta denigruar, për ta shpuar, për ta qier, për ta rriepur etj, edhe është një sepse ata dalin atje për të treguar se si shokët e këtyre kanë vjedhur, dhe këta pastaj u sulen për të mbrojtur shokët, që është shumë e turpshme, me thënë drejtë, nga shumica e pashë edhe pardje me zotin Dumani atje kur i tundin gishtin në vend që ta fusnin në goj atë gishtin. Po gjithsesi, un kisha një tjetër që është shumë e ngjashme në këto linja. Do thoshe që fjala ime është i befasuar, po edhe i karikuar në të njëjtën kohë. Se këtu ndodhin aq shumë abuzime, aq shumë gjëra, sa ti nuk e kupton, do të thonë befasohesh. Tha zoti Rama para ca kohësh kur ishte në Himar apo ndërmi që jepte ca tapi atje, tha që ne po i kapim minjë, tha. Hap zyrën e shtetit, dalin minj. I quajti minj këta të administratës. Se i shava unë një ditë. U mërzitën ca për këtyre. Po kurse kryeministri i quante minj në vend të njerëzve. Ka shkurtuar edhe orët e punës tani se është devap. Po ishte ajo që përdori ai, po domethënë të shikosh se sa abuzohet. Është e frikshme. Është ky raporti Olafit. Për, Olafi është ai te Frozen, është tjetër Olafi. Ai është Olafi jo. Olafi është agjencia e Bashkimit Evropian që sigurohet që fondet shkojnë aty ku duhet. Dhe kanë qenë këto fondet i partë, qindra milion euro, i partë njëshi, i partë dyshi, tani ishte gati për të filluar i partë treshi. Dhe raporti i Olafit thot praktikisht që AZBR-ja, një agjenci e varur dhe ndërlidhur me Ministrinë e Bujqësisë, ka vjedhur 33 milion euro. Kush ka vjedhur? I ka vjedhur përmes disa skemave. Fjala vjen. Vjen te Enxhi që është një fermere dhe do të bëjë një serë. Do të bëjë agroturizëm. Edhe Enxhi thon, shiko zemra, do të bëjmë një serë, por duhet të shkosh tek Neada, se Neada ti bën letrat. Dhe kur ti të marrësh atë fondin prej, fjala vjen, takojmë 500.000 euro apo 1 milion euro. Se do të fusësh edhe ti 1 milion të tua që ti t'ia bëja gjysmën. Është 50 me 50. Nëse ti investon 1 milion, BE-ja do t'jepte 1 milion. Po përfiton AZBR-ja këtu tani? Ti ishe AZBR-s, domethënë ti që bëje konsulenta, konsulencia dhe ti merrje kërkoje një pjesë shumë të majme, domethënë. Gjendin mënyra, janë 3-4 skema ndryshme. Si i kanë vjedhur. Dhe tani BE-ja thot një sekond, se do jepnim 112 milion euro të tjera, nuk po ju japim. Sepse ju, kur ju ajapim, ju i vidhni. Dhe tani ata fermerët, ata që bëjnë agrobiznes, ata që bëjnë një kantinë verë, po ata janë futë me këtë gishtin goj. Nëse s'marin gjithë, sepse këta i vodhën. E kupton, ajo dosja ka shkuar në... U shkarkua, po jo? Prita Krifsa. E shkarkuar, apo shtende në pjesë e kabinetit. BE-ja ka çuar dosjen në SPAK, edhe priten arrestime lidhur me këtë, se nuk do kaloj aq kolla ajo gjë. Po ti thua, si ka mundësi më valla? Se shteti shqiptar subvencione nuk jep për fermerët tan. Domethën jep por shumë pak. Jemi të fundit kampion në rajon, më pak se Kosova, më pak se Maqedonia, më pak nga të gjithë. Ne u japim fermerëve. Megjithëse jemi një vend blegtoral, bujqësor dhe këto gjëra të tjera, dhe ato që jep BE-ja, kjo dhuratë e vogël e BE-s që shkon aty e vjedhin këta. E han këta monstrat. Dhe dje opozita kishte kërkuar një interpelancë në parlament lidhur me këtë raport. E ka bërë Olafi këtë raport. Ai Olafi jot në këtë rast. Por ti ke parë grida dumë dje? Jo, s'e kam parë, kishte me mikrokredit. Sa pastë sa pashun e çik grida dumë. Nishte për mikrokredit, kredit të qija, nuk ishte lidhje me pa. Doza, është vendi i mërzitur Blendi, e di. Jam, jo nuk kemi mërzitur, un jam shumë i karikuar. Po ç'i ka ndodhur kjo? Jo, s'ka ka një muaj, nuk duhet të bëjmë paqe me këtë. Me këtë ai duta dhe un mund ta kuptoj. Se si arrestohet ajo zonja, vodhi një buk, ishte lajmi. Vodhi një buk, arrestohet në Gjirokastër. Një grua plak. E kupton? Unë kam dëgjuar që kur vjen buk, ndryshon muhabeti, s'është për të rënë. Kështu që ndiem unë sot, domethënë, që këta mos u lënë gjë në dorë, se këta e fusin direkt në bark. Domethënë, dhe kjo është kudo. Ka shumë të drejtë zoti Rama. Mirë, futeni në bark, mos fusin. Kryeministri i minjve në një farë mënyrë, kështu i bie që të jetë, se në çdo zyrë që hap dalin. Po problemi është që nuk u fryet ndonjëherë barku. Ja. Se ky është halli. Siç thot dikush, pas kanë dreqin bark. Shejtani. Kështu që. Të horë dreqin. Kisha serioze, nuk doja, prandaj nuk doja, po ju s'mleni mua.